përshëndetje. Sot kam vendosur të bëj një supë me thjerrza. Për përgatitjen e kësaj supe na nevojiten 2 gota thjerrza të kuqe. Unë kam mbushur 2 gota, kësi gota thjerrza, i kam la mirë para se t'i përdorim. Andaj 2 thelbin hudre, 1 karote grirë, 1 patate e grirë, 1 domate, pure, 1 lukë pure domatesh, 1 qep e kuqe e grirë, pak vaj, si dhe mëlmesa. Mëlmesa kam përgatitur kryp, veget, biber të bardhë, biber të zi, ka kymin, edhe ka pluhër curry. Së pari e marrim një tenxhere mesatare edhe hudhim pak vaj. I fërgojmë qept. Tani ja hudhim me hudren, domaten, edhe për dozit tjerë, dhe të zi e mirë. E dim se thjerrzat kanë shumë veti të vaja ushqyese, sepse janë shumë pasura me vitamina, sidomos me kompleksin e vitamina B, B1, B2, B3, dhe vitamina të tjera të kompleksit B. Mandej kanë vitamin C, vitamin D, por kanë edhe minerale ndryshme, si që është zingu, mangani, kalciumi, dhe minerale tjera shumë të dobishme për shëndetin tonë. Prandaj nëse këtyre thjerrzave i ashtojna edhe gjëra tjera ushqimore, si që është karota, e domatja, qepa, hudra, atëherë dim se kjo është një supë komplete me shumë veti të mira ushqyese, që pa tjetër ndonjëherë, jo ndonjëherë, po është mirë shumë shpesht pa përgatisin me këtë supë. Tani i ashtojmë edhe pastën. Dhe e përzije mirë. Vetëm që të fërkuhën pak. Dhe në fund fare i ashtojmë thjerrzat, që i kam la më pas shumë mirë, i kam la, duhet me la për disa minuta. I përzijem mirë. I ashtoj më mëlmesa. Dhe i përzijem mirë. Tani këto janë të gatshme, vetëm e mbuloj me ujë të varë. Edhe e lo, kështu, e mbuloj mirë edhe e lo që të vloj për 30 dhe në 40 minuta në varë, do të mikësyra janë zi gjitha mëlmesat edhe gjithë përbërësi që i kam futur atë, shifemi në bas pak. Tani mas 30 minuta, supa është zije. E marim me qesim këtu. Edhe e marim e bluajmë supën me blender. Do të kemi kujdes kër ta bluajmë, ta zhysim tërsesht blenderin në mjërë që mos të spërkasë me të nxejtë. Dhe filloj me bluajmë. Thank you.
supa është blu. E marim dhe vendosim këto. Për dekorimin e supës, unë e kam përgatitur një tigan me një lugë gjalp apo bëter, e qas këto. Edhe nxehet. Tani buteri është gati. E marrim, ja qesim pak biber të zi. Në fakt jo biber të zi, po biber të koq. Dhe përzijem. Buteri ja jep edhe shijen e mirë. Tani supa është e gatshme. Zbrazim. Kjo është supa. Tani ja qesim buterin. Kjo është gati, edhe në krejt në fund fare. Një degë magdanozi. Në këta mënyrë, edhe për këtë pjot, unë e kam përgatitur një pjot tjetër, ndihmëse, të dekoruar me magdanoz edhe një bukë me djathë që e kam përgatitur sot gjithashtu. Kjo duket këtë formë. Juve nëse ju ka pëlqyer kjo pjatë, mos hezitoni ta përgatitni sepse ka vlera të larta ushqyese. Por mos harroni në fund kësaj videos ta bëni share videon time, like. Edhe më e rëndësishme është subscribe, kush nuk e ka bërë akoma subscribe, bani subscribe, sepse kanë për të ardhur shumë receta të mira dhe të shëndetshme. Ju falenderoj shumë për vëmendje, miru pafshim.